Kreçko u bisedua në këtë takim, opinioni u informua me një komunikat shablon. Kështu të pak të në arsutua Ministria Integrimeve Evropiane, pas reagimit të ambasadorit Britanik në Kosovë Ruar Rio Kanol, se Ministria njuftoj për temat të cilat as nuk u përmende në këtë takim të mërkurën. Kjo qasje Ministrisë kërshi takimeve të tila me përfacues të lartë të vendeve më të fuqishme të botës, është e papranueshme për erbre shalogjon nga grupi për cudime juridike dhe politike. Kjo është uh, thjesht uh, tregues i uh, mungesës së vedijes institucionale, edhe realisht e portretizohen uh, faktim se Kosova tashmë konsideruohet uh, shtet i pamatur dhe pa, uh, pa kulturë institucionale. Për këtë lëshem, logja thotë se dikush duhet të japë për gjithësi. Përgjësia kryesore të akon ministrë, sepse është u dhece e këti dikastere. Se kjo qasje përcakton edhe pozitën e Kosovarve në integrimet e Europiane, e thotë edhe profesori, e njësi i zhvillimeve politike, Raman Bacarizi. Efektet e këtyre veprimeve jo serioze, këtyre sjeleve të papërgjegjshme, na po i shohim për ditë, sepse Kosova është vendi më i izoluar në rajon. Si pas ti përdoria e një shabloni për të informuar në bitakime si kjo, janë totalisht jo profesionale. Mas pare është ofendim për bashkëpise duesit, pas ta është ofendim për qytetarët e Kosovës, pas ta është dëshprim për qytetarët e Kosovës. Nga Ministria Integrime dhe Europiane nuk kanë dashur të komentojnë këtë situatë, e asë nëse dikush do të ja përgjithsi lidhur me këtë qështje.